Leopardi. Leopardi është një mace e madhe e familjes Felidae, që ndodhet në Afrikën Jugore, Veriore dhe Lindore dhe disa lokalitete në Iran. Lloji është listuar në listën e kuqe. Është kafsha më e shpejtë e tokës. Leopardët janë aktiv kryesisht gjatë ditës, me gjuetin e aktivitetit të tyre të madh. Ushqehen kryesisht me antilopat dhe gazelat. Ata e shohin prenë e tyre brenda 100 deri 300 metrash të larguar nga vendi dhe e vrasin atë. Gjatë ndjekjes, ata kafshojnë fytin e saj për ta mbytur deri në vdekje. Një leopard mund të arrijë shpejtësinë prej 112 km në orë. Leopardët banojnë në një shumë llojshmëri të habitateve si pyjet e thata, pyjet e mëdha dhe savanat.